Prej afro një viti nuk ka më asnjë shkarkim të ujrave të ndotura në det. Janë mbyllur përfundimisht të gjitha derdhjet e ujrave të ndotura në det, që shkarkoheshin më parë kryesisht nga restorantet që gjenden përgjatë vijës bregdetare. Kjo u arrit si rezultat i përfundimit të ndërtimit të një rjeti të ri të ujrave të ndotura të zonës së Curilave nga shëtitoria Taulantia në Durrës, si dhe stacionin e ri të pompimit. Ky është njoftimi më i fundit që vjen nga ujësjellës kanalizime Durrës. Të gjitha ujrat e ndotura të zonës mblidhen dhe dërgohen me tubacion tek impianti i trajtimit në Shën Vlash. Ky ndërtim u arrit realizohet me fonde të Bankës Botërore dhe është marrë tashmë në dorëzim edhe nga ujësjellës kanalizime Durrës. Shëtitoria në fjalë po i nështrohet së fundmi edhe një investimi të ri për rehabilitimin e saj me fonde nga buxheti i shtetit. Megjithatë, ka raste ku ka rreshje të mëdha shiu. Ujrat të ndotura derdhen në det vetëm në një vend në afërsi të stacionit të pompimit në pjesën përballë dykullave të shëtitores Taulantia. Sipas UKD Durrës, kjo derdhje në det bëhet vetëm kur ka rreshje të forta shiu, sepse në këtë pjesë, edhe në pjesë të tjera të qytetit të Durrësit, kanalizimet e ujrave të shiut janë shpesh bashkë me ujrat e ndotura, ndaj kur ka rreshje të mëdha shiu, këto kanalizime mbushen dhe një pjesë shkarkohen në det. Për të ulur nivelin e ujit në këto kanalizime, në stacionin e ri të pompimit është ndërtuar një port manovrimi që mundëson që në rast të rreshje të mëdha shiu, teprica e ujit të shiut të përzihet me ujrat që shkarkohen në det. Situata do të përmirësohet tërësisht dhe në rastin e shirave të mëdha, me ndërtimin e rjetit të kanalizimeve të ndara, veç për ujrat e shiut e veç për ujrat e ndotura. Do të duhet një investim i ri në të ardhmen për të kryer këtë ndarje, thonë nga UKD.